Hallo. Është policia? Po, policia më në. Ju lutëm me duhet një policë. Petus. Po, ho, vetëm ordonami. Po, këtu kem një rast në familje në Kosova. Familja Kosova, po? Po. Ju lutëm në jep një adresën e sakt, Lazio. Në rrugën e Ebrëm, atë në Lagjën e. Rruga e Ebrëme? Lagjën e Lerta, po? Në regullë zëtri, për një kohë shumë shkurt për një kohë ne do t'jeme atje dhe do t'ju kontaktojmë juve. Mirë, ju falinderit. Mirëdita, mirëdita. Si je? Çu shje, si je? Jam policia tus, lidhem me këtë rastin e juaj. A kanë se antre për para punë? Do shohim tash nëse mundemi me hyjmë brenda. Po, hajde urdhani, urdhani. Urna ul. Zëtri, neve na duhen mi marrë disa dhona, disa shënime lidhe me rastin. Nëse keni mundësi edhe jutë në ndihë, mëni e drejtjen. Po, mëne. Mas pari në tregoni se si e ka emrin njipi juaj, si quaj? Betim quaj. Betim? Po, mbi emri? Kosova. Betim Kosova quajin. A ju kujtohet si prafërsisht ora se kur ka dalë prej shpije? Dikun ka 12:15 minuta. 12:15, po. A mundi me na përshkru pak veshja, qka ka pas të veshën? A ju kujtohet? Kishte një jakne me kapullot në kohë kështu. Mune me na përshkru pak fizionomin, si duket, a mune me na përshkru pak a shumë? Po bjën dështë, ej, i ka flekët e shkurta për të rregulluar. A je kujtohet, a ka pas nëj problem, nëj nga tres, apo ka qeni lazrum djale, a ka pas nëj problem me digan tjetër, a ju kujtohet? Ja, Betimi s'ka pas problem me kërkun. E është në zonë si maj mirë në shkollë atje. Edhe një ndër sportistat ma të dalum është. A, gjetët dishka në vend gjarë atje? Hajde, ka të gjyshi. Hajde. Hajde, mi ka. Po ti? Unë jam shoku i Betimit. Edhe? Mund t'i dhe ndihmoj. Gjësësi. Qka mund është me në ndihmoj t'i neve? Po, rëmbyshit ishin tre veta dhe makine me ngjur të zezë. Po,
Po mirë, po e ngjarën ti, si ka ndodhë? Qësh ishte ngjarën ti? Jo, më vrapova ti ndjemari, por... Ata o tretën me shpejtësi. Mirë, a kish diçka në vendngjarje aty, me diçka në sheje, po diçka? Qanta dhe libra të shmëndohën në përtu. A i mora të ato? I mora dhe të të ruaj diri se të këtejt petimi. Po, ku po e din ti që kamo këti betimi? Jam i sigurt, atë e kam shok, a i është i pambushtur. Aha. Mira, keni diçka për